Majlinda Dhuka, ministre shteti dhe krye negociatore e Shqipërisë me Bashkimin Evropian në intervistë për Top Channel, rendit disa përfitime të drejtë për drejta për qytetarët nga hapja e kapitullit të parë me Bashkimin Evropian. Si pjesë e këtyre angazhimeve, do të jetë ngritja e një sistemi digital të menaxhimit të çështjeve gjyqësore, që do të lehtësojë procedurat gjyqësore, aksesin e qytetarëve në procedurat gjyqësore dhe njëkohësisht do të shkurtoj kohën për procedurat gjyqësore dhe vendimet. Një shembull tjetër që unë do të sjell, që është përsëri një nga angazhimet e rëndësishme në kuadër të procesit negociatave, është e lidhur me të drejtat e pronës. Shqipëria ka bërë progres të dukshëm në lidhje me të drejtat e pronës dhe shërbimet kadastrale, sidomos përmes modernizimit të tyre dhe platformës Sillbenia. Por ende kemi angazhime në të cilat ne duhet të lëvrojmë standardin evropian. To janë të lidhura kryesisht me hartat dhe kartelat, me digitalizimin e tyre dhe me standardin evropian në shërbimin kadastral të digitalizuar. Edhe këtu Shqipëria ka marrë një numër angazhimesh në 3 deri në 5 vitet që vijnë, të cilat presim të transformojnë radikalisht shërbimet e pronave dhe shërbimet kadastrale në favor qytetarëve, bizneseve, investitorëve e kështu me radhë. Të tjera angazhime të rëndësishme lidhen me shërbimet publike. Përmes Sillbenia, Shqipëria do të përgatisë një portofol digital, do të lehtësoj marrjen e shërbimeve në fushën e arsimit, të shëndetësisë, të punësimit e më gjerë për të gjithë qytetarët, me anë të parafrimit dhe trupësimit standardit evropian, por njëkohësisht presim që në 3-4 vitet që vijnë atë ta lidhim edhe me portofolin e shërbimeve digitale të Bashkimit Evropian. Çdo të thotë kjo, kjo do të thotë se kur qytetarët shqiptar do të udhtojnë në vendet Bashkimit Evropian, do t'i marrin më lehtë shërbimet si të jenë në vendin e tyre. Shqipëria, thot zonja Dhuka, i çeli negociatat në bazë të meritës, i plotësoj kushtet për çelje negociatave dhe kjo u arrit si rezultati reformave dhe progresit me këto reforma. Sidomos tekson ajo, reforma në drejtësi dhe njëse reformash të tjera të domosdoshme për shërbimet ndaj qytetarëve. Por, kur vendyn do t'jetë gati për çelur kapitujt e tjerë? Shqipëria është teknikisht gati që tani për të hapur një numër kapitujsh. Shqipëria aspiron të hap edhe dy kapituj të tjerë në javë dhe muaj që vinë, pra së shpejti. Është fjala për kapitullin e lidhur me politikën e mbrojtjes dhe të sigurisë, ku Shqipëria është 100% e linjëzuar me politikat e Bashkimit Evropian dhe një faktor i sigurt paqe dhe stabiliteti në rajon, dhe për marrëdhëniet me jashtë. Gjithashtu Shqipëria është gati që të progresojë shumë shpejt me hapjen e kapitujve të tregut. Ato janë shumë të rëndësishme për qytetarët dhe biznesin dhe ekonominë dhe ne presim me besim dhe padurim vendimin e vendeve anëtare për të mundësuar Shqipërisë të progresojë me një numër kapitujsh të tjerë në një kohë të shpejtë.